do të ngrihemi si 90-të. Po kush u ngrit nga këta 90-të, mos se aty kemi qenë, kush u ngrit? Sali Berisha që takoi nga me Ramizelin, e që i bonin planin që do të bonin pshuralizmi shqiptar. Skander Gjinushi, aji tjetëri, aji që ka vrapë për i strit në Shkodër ky, që i ka bodhe monumentin, plaku urt. Godo. Godo. Kush për kush ishtë këta që ndërjetën kundër komunizë? Apo kush, apo kryetari i partizë në mërgatimë në Masalijot këj që është në Amerikës. Ki kishtë mërojt tezën me diplomën e Shokut Enver Hoxha në 17-ën mendimi filozofikë e Shokut Enver Hoxha dhe masë Eduard Selami. Po kush më të rritan shëhe, së pionit sigurimit, shkojt mori dosin, shkojt. Shkojt mori dosin, shkojt do me mori dosin të dyja. Ato dosin në autoritetin e dosin. Do me thënë ti e ke edhe fjallin që zbëhet do të mësi 90-ën se s'ka më spion sigurimit. Po nuk e pa, këtoj e 90-ën. Këtu e hedhë lafën të. Ore 90-ën nuk e bën këta. Këta e shpëtun regjimin. Këta ishin katalizator që shpëtun vala e zemrimit kisha arrit kulmi. Sa ato që dollëm, pak në gjithë dokumentu me gjonët, nuk dollëm asë kishim nëjë platformë, asë nëjë, ishte smjesht një reakcion që i erdhin nga gjithë Europa lindore, nga kishe prek funin gjithka, morën dhe kërë, ajo se mos kishe në dhe Europa lindore, nuk do të nëtë, të sigurisht regjimit toleroj në një farmatë se s'kishte rrugë tjetër, kushe sot nuk jena situatëna, a ku të kështu jenë të dorezim komunizmin. Dhe Edi Ramës më të thujë zdo gjëmbo, mërë thujë palaqa, mërë thujë maskara, thujë gjitha. Po vetëm komunist në fundë të thujë. Edi Ramës ka qenë anarkist. Kështu që pasaj, ato që ka bojë Edi Ramës, këto ishin, të shkëshin takime me të... Po si ka mundësi mërë, si ka mundësi që nga i që drejtoj pari studentët shpion sigurimi, sot shpion sigurimi, e kemi thoni 100 herë, e me gjithë me radhë, meri analizën fyre dhe këto pas e rëzhu komunizmi këto. Po mirë me e kemë rëzhu jo, që do rëzhoni sot? Këto nuk kanë, këto dhe kjo është kultura jonë, Hila, që ne nuk kemi raport me të vërtetën dhe prandaj nuk kemi dhe vlera. Sepse gënjen, ta shi të dali sa liberisha dhe të predikoj komunizmin, që ka një dhëmala funit e plakut në kësi komunist në Europën lindore, po është të mërmët, bata kisha pas dhe i thëjshat dhe ta mëllusha brendë, se o tërbë me e thonë të këte. Kure di ma jo komunist sot, në mënyrë si dhe praj është komunist sot. Komunist dhe hajdut sot. Komunist dhe vrasët sot. Se mërë gjithë, po si të njerës nuk kanë një dignitet për vetë në vetë, ndjekin mrapa një njëri që deklaru me gjithë të prona, jo vetëm Shqipëri, por edhe në Bruxelles, edhe në Ungari, Budapest, edhe në Belgjikë, edhe kudo, edhe në Hollandë. Po si më këta njërë, da kanë një refleksion me vetë me vetë, si do të dalën, së unë dalë vritën për ty për një ideal, dalë vritën për ty për një motiv, për një të drejtë. Po ti e sopa hajdutin, do vritën mu për ty që shpëtoj gita me shkëzelin. Ajde, ajde, po si duket edhe këta e kanë hongër lukë në qërbës, ose nuk din bëjnë gjë tjetër, edhe ta shikujten se do tjetën vetëm e Berishën. Po Berishës po i vje mosha biologike me shku në barë, e bashkë me Berishën dhe s'ken dhe këta. Se nuk ka këtë majhën tjetër këta. Dhe kjo pasaj, këto majhën ke Berisha, Berisha ma Ramën. Sa s'ket Rama këto për balë, dhe të bëjt palë në Ariut, dhe po të themun që në zgjedhjet e ashme, kam pason 85 vota si po shkopuna dhe të marri 95 e lanë. Demalia, jo, po vazhduan me këtë rrën. Nuk duan me këtë rrën, ore nuk ka një gjatë, ti mund më rrësh mujle, më gënjen, edhe biletar amerikan ka shprej, më gënjen një herë tur për ty, dytë në herë tur për mu, për unë pasen tjetën, po vetën time nuk kam se ta gënjen më mërë. Njeri u kura rrën të gënjen vetën, është i smurë, nuk është më njeri normal. Se njëri dhe shëfë më realitetin e pranë humin si në gjdo fushë. Ore fundi a fundit pranën dhe humbjën e jetës, dhe një mos biologike që të hikim dhe rëgojmë nga si jetë. Ky ka vdekë politikisht, po ky sot jam gjallë. është bo si kufon me balsamos me aty, por rrje delë në katë tetë, nësi hoxha dhe këto po është Allah o i këberë, këta e në për turë për burë.
Këta janë për tërë në këtë kohë modernitetit. Njërës të tjilë, gjopë se dojnë më. Mo të shkojnë të adjegin, a kanë fuqime, po e thejë prapë. Shkojnë të adjegin partijë socialiste të bëjnë hi. Shkojnë të morin armët të hynë Ramës kryeministri. Po nuk e bëjnë gjë se janë vetëm qesharak. Vetëm qesharak. Qesharak. Rama o frikësu, Rama për bukuri ka dalë sot në punë. Ka bo punë të veta. Po përgatit terreni për zgjedhje. I tha i 25. Ta shi e remenja thot, pse i 25 i le 20. Ta me u qaplymi një një djetë. A ku që këtë të kjeri këtë e edhe tragjia dhe komedi. Po pra po, me siguri thot shikoj, i 25 ju la shumë këtyre. A e kupto, këta socialistat, një ka thonë ti në rëndori, këta specialistat, në këta mizeri, po të pak të në këta nga anë etike, bizë dhe cilën, ajo sot semër, ajo voksi, dhe burët jam besa e bje voksi të ka. Bje voksi me komunistat ka qenë. Pse i shaka komunistat kjo? A kuptë të shumë se në kërponi, ba? Edhe, madje një, në qofë se manë mend nga shkolla, një idhull i komunistëve, dhe që na e mësosin në shkollë, ka qenë asim bokshi. Luftari i Spanjës, po, pra, mëse tash, një ndërprurësit e komunizmit në Shqipëri. A di, po këtë s'kanë, po pra, kjo është tashi, se ka fusim këtë bia se bia ka e qenë non zonjë. Po edhe asim vokshi, po në qofë se e ledzon në kujtimet e Petro Markos, ka qenë një personalitet i arzakonshëm, në luftar në Spanjë. Po kam pas shumë miqësime, po ti nuk ke dike, kur ishte Madu, quni Petros, kam pas miqë se Madu ka shku dhe shi, gjitha i Madu dhe se për me njëri të palashët, dhe që që të më kujto, ojla, mësë më hitë nërë, fatë mësë më nërë, herë tjetër. Se dhe gjekmarë ka këto, e kënejnë që jëtë gjithë të realizmi socialist, po ku ta njofi katonari gjekë markaj, kimi bëdhe flokët me gjejtë të shti, jo, mos e kalonë në personale. Jo, si ka mos si këta njëre, se ma kujtove, se revoltohem, qa ka vujta i djali, djali Petro Markos, një talent i rralë, i pari që i boni poezim, lezoja poezim dhe ti e socialist, nuk e përme njëri se është gjallë, e dari këto të shapaquj, në bëhen dhe kritikë të, këto, që jënë antikomunista dhe kënej nërejnë gjithë ato idhujt e realizmit socialist. Po këto janë palaqë, more, këta s'kanë asë i raport të din vetëm, këta janë vetëm kak sakëri e gjallë, primitivitet i gjallë, i provincialitetit. Nuk kanë kriju këto vetën e vetë, kynë i mungoj 7 vjetë e para, thotë projdi.